Me që datë, zotë gjungë që më lejo, me që nëse jemi tek angazhimi, sa kapacitet e ka ushtria shqiptare sot për të mbrojtur nga një agresion? Kemi investuar në marinë e dronëve, në raketat Javelin, në helikopter? Sot, sigurisht që ushtria shqiptare është përgatitur dhe po punon që tjetë e gatshme që t'i përgjigjet çdo kërcënimi real në një situatë të mundshme, në një moment që mund të ndodhë. Por, kjo gjithmonë, kjo kërcënimi është lidhur me qenien tonë si aliat, si vend antar i NATO-s, pra në kuadrin artikullit 5. Vetëm në saj, të kësaj suaze, do të thojë që ne jemi të gatshëm dhe në gjendje që të përballojmë çfarë do lloj rrezikut dhe çfarë do lloj kërcënimi. E kuptoj. Ndërkohë dua t'ju pyes pak edhe për kërcënimet e shtuara, sidomos pas sulmit të Rusisë ndaj Ukrainës. Kemi parë edhe një tjetër luftë e cila vjen në terren që prej shtatëtorit të vitit të shkuar, siç është ajo e Izraelit në Gaza, apo edhe situata e tensionuar her pas here me paralajmërimet e Kosovës, qeverisë së Kosovës, se jemi të kërcënuar nga një tjetër sulm nga ana e Serbisë. Gjithnjë më shumë këto kërcënime dhe paralajmërime kanë bërë që shtetet të shumta edhe mes fqinjve tan në rajon të mendojnë në rikthimin e shërbimit të detyrueshëm ushtarak. Shqipëria nuk e ka një të tillë apo jo, por ju si ish shefi shtabit, mendoni se është e nevojshme kthimi i këtij shërbimi? Do të thënë përpara se të kalojmë te kjo pikë, është mjaft e rëndësishme të theksojmë që shtetbënd që ushtria shqiptare, vendet antare të NATO-s janë të përgatitur dhe të gatshme për të përballuar çfarë do lloj sulmi kundër çdo lloj agresioni. Nuk e kanë të detyrueshëm reagimin. Dhe kësaj, pra, por të qenë sapo të gatshëm dhe përballu këto rreziqe, të cilat janë shtu gjatë kësaj periudhe ku një ndër këta ishte edhe është sulmi, pra pushtimi i Rusisë që i ka bërë Ukrainës, është sulmi lufta që ka shpërthyer në rrimin e Gazës, pra midis Izraelit dhe Hamasit, konflikti i hapur ose mund të thotë mjaft permanent në veri të Kosovës, midis Serbisë dhe Kosovës. Pra, NATO-ja ka përgatit të gjithë skenarët e mundshëm, të gjithë planet e mbrojtjes, dhe i ka vënë mbi tavolin. Dhe në këtë rast konkret që ne jemi këtu, ajo po zhvillon një nga stërvitjet më të mëdhaja në këto dekada. Steadfast Defender 2024, me kapacitete të jashtëzakonshme, me mbi 90.000 trupa, me avion, me aeroplan bazë, destroyer, me dron, me